Mirëmbrëma miqtë të Sot Shtat Tok, takohemi si çdo javë në emisionin radhës, do të flasim sonte për projektin Takso dhe sigurisht për OJF-t. Do ta kuptojmë diçka më mirë se çfarë është Takso. Në fakt un kam edhe paraprakisht me të ftuarit e mi për të diskutoja. Kam vite që e njoh, edhe në fakt asnjëherë nuk e kisha kuptuar si duhet se çfarë ishte, por sot do të marrim disa përgjigje të duhura nga drejtuesi i projektit Takso për Shqipërinë, zotin Genci Pasko, të cilin kam të ftuar sonte në studio. Zoti Genci, faleminderit që pranuat ftesën dhe jeni sonte këtu. Faleminderit juve për ftesën që bëtë jo. Kam të ftuar gjithashtu edhe zonjën Eleni Jajçari nga Shoqata Mbrojtja e Bukurdes. Faleminderit. Faleminderit. Atë për ta nisur me në fakt më thash dhe pak në hyrje, asnjëherë nuk e kam kuptuar tamam Takso. Është një projekt i cili trajnon OJF-t në përgjithësi për aplikimet e projekteve të ndryshme. Diçka më tepër e saj që edhe qytetarët e thjeshtë që e kanë ndjekur her pas here në edicionet e lajmeve në Sot Shtat Takson ta kuptojnë ashtu siç duhet realisht. E para ky moskuptim do të thojë unë lidhet me një farë indiferentizmi në thonjza që ju si përfaqësues medias keni ndaj shoqërisë civile përgjithsisht. Ndonse për hir vërtetës, mund të themi që kohët e fundit, vitet e fundit, domethënë ka pasur një interes më të madh të mbulimit të aktiviteteve shoqërisë civile nga media, sepse edhe vetë media në një farë mënyrë është shoqëri civile. Kështu që mbase dhe kjo e shpjegon pak atë moskuptim që ju patët. Por ndoshta do të them për hir të vërtetës, interesimi këtu në pogradec për gjithë aktivitetet e taksës nga ana e medias dhe veçanërisht së shtatës ka qenë gati maksimal. Si të qoftë, themi direkt këtë pyetje. Takso ose akronimi asistenca teknike për organizatën e shoqërisë civile. Është një projekt i financuar nga Bashkimi Evropian për zhvillimin e kapaciteteve shoqërisë civile në vendet e Ballkanit Perëndimor. Duke qenë një projekt i tillë, ai është rrjer në të gjithë vendet e rajonit. Domethënë, fillimisht në 8 shtetet të Ballkanit Perëndimor, deri në vitin 2014, kur Kroacia u bë pjesë e Evropës Perëndimore, Bashkimit Evropian, dhe si përfundim, Takso e vazhdoi aktivitetin e saj gjatë fazës dytë nga vitet 2013-2014 deri në 2017, që shënon dhe fundin e përfundimit të saj. Dhe objektivi kryesor i Taksos ka qenë dhënia e kontributit, ngritja e kapaciteteve të organizatës shoqërisë civile për të luajtur një rol më aktiv në proceset demokratizuese dhe integruese të vendeve të Ballkanit Perëndimor, të cilat aspirojnë që të bëhen pjesë e familjes evropiane. Sigurisht Takso është ndërtuar si koncept bazuar mbi dialogun e mëparshme të zgjerimit me vendet të cilat janë antarësuar gjatë 3-4 vitëve të fundit të zgjerimit të Bashkimit Evropian. Ku eksperienca më pashme ka treguar që pa pasur një koncept të qartë të politikave të zgjerimit, të obligimeve që vijnë nga procesi i zgjerimit, të detyrimeve që vijnë nga procesi i zgjerimit, natyrisht edhe reformat janë të vështira për të realizuar. Dhe në këtë kuptim, shoqëria civile, duke qenë një nga urat më aktive të transmetimit të mesazheve, të koncepteve, të njohurive mes qeverive që janë përgjese për hartimin e politikave dhe popullatës si që në policin, është konceptuar si mekanizmi më, si thua, avangard, më paraoj, për të bërë të qarta njohurit, detyrimet që vijnë nga procesi, obligimet që vijnë nga procesi. Në këtë kuptim është konceptuar dhe vetë Takso si një instrument ndihmës mbështetës pra për funksionimin e organizatës shoqërisë civile me qëllim që këto të përgjigjen më mirë interesave dhe detyrimeve të rajonit për antarësimin në Bashkimin Evropian. Ky është objektivi përgjithshëm. Në planin më specifik do thoshe që Takso ka pasur si shtratë veprimi, si plan veprimi më sakt, tre, si thush, objektiva kryesore. Objektivat të cilët përkojnë dhe me një dokument shumë të rëndësishëm strategjik, që është hartuar dhe finalizuar qysh në vitin 2014 nga Bashkimi Evropian, që merr emrin
udhërrëfyesi i mbështetjes së Bashkimit Evropian për organizatet e shoqërisë civile në vendet e zjerimit për periudhën 2014-2020 që përkon dhe me kozjatin e IPA 2-shit. Dhe në, si thuash, harmoni me tre prioritetet e udhëzuesit të BE-s për mbështetjen e shoqërisë civile në vendet e Ballkanit Perëndimor, ka funksionuar edhe Takso, duke pasur si tre objektive kryesor të saj. Së pari, përpjeket për krijimin asaj që quhet mjedisi mundësues për funksionimin e shoqërisë civile në vendet e rajonit. Kur them vendet e rajonit, kam parasysh këtu vendet e Ballkanit Perëndimor. Ballkanit Perëndimor, ku bën pjesë edhe Shqipëria. Të cilat janë nisparuese të gjitha para për të bërë pjesë e familjes evropiane. Së dyti, komponenti i dytë, ku Takso ka ushtruar aktivitetin e saj, sidomos gjatë 4 viteve të fundit, pra periudhën 2013-2017, e që janë rritje bashkëpunimit me institucionet qeverisëse në nivel qendror dhe vendor, dhënia e kontributit të më thënë më të madh në krijimin e një bashkërendimi më të mirë politikave, në krijimin e mbështetjes dhe nga ana qeverisë, sepse në fund fundet janë qeveritë ato që krijojnë kuadrin e ligjor, krijojnë politikat mbështetëse, sigurojnë kuadrin financues, pra me mbështetje financiare për organizatat shoqërie civile. Dhe komponenti i tretë që ka qenë dhe komponenti tradicional qysh nga viti i parë funksionimit të Taksos ka qenë ofrimi mbështetjes për fuqizimin e kapaciteteve të vetë organizatave shoqërie civile. Pra, këto kanë qenë dhe elementet kryesor ku Takso ka kontribuar me aktivitetin e saj 4 dhe 8 vjeçar. Ka pasur një aktivitet, le themi, të larmishëm dhe ka qenë i theksuar goxha edhe në Çakun e Korçës edhe në Pogradec, aktiviteti Taksos. Po thuaj se çdo muaj ose në 2 muaj, në 3 muaj ju keni qenë këtu për trajnime të ndryshme me shoqata dhe me shoqërisë civile. E vërtetë është, qysh në fillimet e para, ne si zyre Taksos për Shqipërinë, kemi përgatitur një situatë vlerësimit nevojave të organizatave shoqërie civile, ku kemi konstatuar cilat mund të jenë prioritetet ku Takso, dhe më thëmë përposa tyre strategjikë, kuptohet, ku Takso mund të adresoj më mirë fokusin në veprimit saj. Kështu që në këtë kuadër mund të them që profili vërtetit Taksos për Shqipërinë është i lidhur me atë që konsiderohet si kutije ndihmës shpejt, për sa kohë që bëhet fjalë në radhë parë për përfitimin dhe menaxhimin e fondeve evropiane për shoqërinë civile. Pra, sa herë ka pasur mbështetje financiare nga Bashkimi Evropian, qoftë përmes krahut rajonal që menaxhohet drejt për së drejti nga Brukseli, qoftë përmes krahut rajonal që menaxhohet nga delegacioni i Bashkimit Evropian në Tiranë, Takso ka qenë e parë që ka ofruar informacione nevojshëm duke shpjeguar organizatave në gjithë Shqipërinë, cilat janë avantazhet e përfitimit nga kjo mbështetje financiare ose nga kjo thirrje për propozime. Po ti referohemi zhargonit të cilën operon BE. Së dyti, ne gjithmonë kemi organizuar sesione informuese dhe sesione trajnuese për të ardhur në ndihmë organizatave se si mund të aplikojnë në mënyrë efektive për të thithur me sukses të fonde. Më pas, me organizatat fituese, që janë shpallë fituese, dhe më thonë, bazë publikime dhe aplikime për sukses. Ne përsëri kemi organizuar sesionet trajnuese se si ti menaxhojmë me sukses të fonde, me efektivitet të fonde. Sepse BE ka rregulla tepër strikte, burokratike, të cilat mund të jenë vërtet penalizuese për shkak të mosnjohjes ose mos dijes së edhe elementeve ose detajeve të imta teknike, të cilat janë mos të mjaftueshme domethënë për të sjellë penalitete organizatave, duke u shmangur domethënë nga kuadri ose nga tërësia e rregullave të menaxhimit të fondeve. Me organizatat që kanë qenë në proces të zbatimit projekteve, Takso përsëri ka marrë mandatin e monitorimit të këtyre projekteve për të parë se si përshkon ecuria e tyre. Dhe kontrollues. Jo, më tepër monitorues për të ardhur në ndihmë. Ose për ta ndihmuar dhe mbase kur zbatoi projektin. Dhe në këtë mënyrë cikli ka filluar domethënë nga fillimi, duke kaluar tek programimi për vitin ose dy vitet e ardhshme, duke i ftuar organizatat që të paraqesin cilat janë interesat e tyre, në cilat fusha ata e konsiderojnë më të domosdoshme ndihmën nga BE. Cilat janë sektorët ku ata mund të kontribuojnë brenda fushave.
cilët janë masit e granteve që ato mund të menaxhojnë në mënyrë efektive dhe me sukses. Dhe elementet e tjera, teknikët, të cilën merren në konsiderat gjatë fazës programimit, por të dalë përsëri tek shpallja e tyre dhe duke vazhduar pastaj në gjithë ciklin që quhet cikli i menaxhimit projektit. Në këtë kuptim mund të them që Taxo ka krijuar një profil veçantë, Taxo Albania Office ose zyra taksës për Shqipërinë, ka krijuar një profil veçantë pra duke qenë si thua ndihmësia më e afërt e organizatave shoqërisë civile në raport me përftimin dhe menaxhimin e suksesit të këtyre fondeve. Por nuk është vetëm kjo, pasi dhe komponentat e tjera sigurisht që kanë paraqitur sfida dhe detyrimet e Taxos. Dhe në raport me mjedisin mundësus për shoqërinë civile, unë mund të deklaroj me kënaqësi që Taxo ose zyra Taxos për Shqipërinë ka mundësuar përgatitjen e udhërrëfysit të qeverisë shqiptare mbi krijimin e politikave dhe masave për mbështetjen e shoqërisë civile në Shqipëri. Një dokument strategjik i miratuar me vendim qeverie dhe që përcakton nën prioritetet kryesore për qeverinë shqiptare për të krijuar atë që është dhe komponenti i parë, pra mjedisin mundësues funksionues më të mirë dhe mbështetës për zhvillimin dhe performimin e shoqërisë civile në Shqipëri. Këto prioritete fillojnë nga krijimi një mjedisi fiskal të favorshëm, krijimi një mjedisi ligjor të favorshëm, duke pasur parasysh qysh në procesin e gjestimit lehtësimin e procedurës përkatëse dhe duke vazhduar më pas me ligje specifike siç janë ligji mbi mbulldhëtarizmin ose ofrimi i kontributeve shoqërisë civile në proceset e integrimit evropian, krijimi i mekanizmave funksionale mbështetës siç janë Këshilli Kombëtar i shoqërisë civile, ku mund të them që ndër 9 prioritetet, 4 ose 5 prioritetet tashmë domethënë janë në procesin e implementimit. Pra janë krijuar mekanizma të favorshëm si pas të diskutimi ose kuadrë strategjik. Dhe për të ardhur pastaj tek dokumenti tjetër, ku kemi përsëri një risi pozitive për bashkinë ose njësinë territoriale bashkia Pogradec, ku mund të referohem një zhvillimi jo fort të largët, që ka gjetur zbatim pra në muajin maj të këtij viti, dhe që po më fjalë për një program bashkëpunimi të nënshkruar mes... Do kaloj atje, por pak më vonë, kisha. Po, do flasim pak më vonë për këtë pjesë, do ma shpjegosh pak më detajet se si ka ecur. Për shkuar pak të këtë zonjën Eleni, në fakt, ju jeni pjesë e shoqatës Ungruaj, që edhe shoqata Ungruaj ka pas bashkëpunim me Taxon, dhe besoj ka pasur bashkëpunim të mirë. Besoj që keni pasur edhe ju si organizat, përfitimet tuaj, përveç se edhe asistencës mjaft të mirë që keni marrë nga Taxo, apo jo? Po, kjo është shumë e vërtet. Ju në fillim të bisedës thatë që Taxo ndoshta nuk njihet shumë, ose njerëzit nuk e kuptojnë shumë, kurse për ne, Taxo është e famshme, jo për emrin Taxo, por për ndihmën dhe për atë efektivitetin e punës të saj. Si, do me të nga emërtimi, si kurse e shpjegoj edhe Genci, kjo është një zyrë e cila ofron asistencë teknike për shoqërinë civile. Dhe ne këtë asistencë teknike e kemi prekur, edhe e kemi përdorur në të mirë të organizatës tonë, në të mirë të komunitetit tonë pastaj, sepse kështu gjithë në gjërat. Po, do me thënë, Taxo ka qënë, Taxo përbëhet njërë nga disa njërës të cilët janë, të themi konkretisht Genci, janë profesionist, janë krijus dhe shumë të hapur. Që do të thotë, atë që bëjnë, e bëjnë me dëshirë, e bëjnë në mënyrën më të mirë, dhe duan të marrin edhe zërin, si të thuash, e organizatave lokale, për ta çuar në një nivel më të lartë dhe për të përmirësuar të gjithë procedurat në vazhdim, për ta bërë atë më të thjeshtë, më të kuptueshme, më të qartë për organizatat lokale. Konkretisht, ato trajnime që ka realizuar Taxo kanë qënë kaq mirë të zbërthyera, kaq të kuptueshme për organizatat lokale, sa që ne, të paktën si organizat, kemi arritur, falë gjithë kësaj ekspertize, kemi arritur që ne të fitojmë dy projekte
cross-border në kuadrin e thirrjeve të IPA-s, të bashkëpunimit ndërkufitar. Dhe kanë qënë dy projekte të cilat janë implementuar me shumë sukses në këtë rajonin tonë. Gratë krijuese në rajon për zhvillimin e turizmit dhe një tjetër që ishte World Heritage in Young Hands që do të thotë trashëgimia kulturore në duart e të rinjve është zbatuar bashkë me një organizatë tjetër në Strug. Falë të cilës ne kemi sjell eksperienca, kemi çuar eksperienca në rajonin tjetër dhe ju kemi dhënë mundësinë disa grupeve të tjera të zhvillohen dhe të kenë mundësi që mëtej të ecë. Çka do të thotë që asistenca edhe nga takso ka shërbyer më së miri për fitimin e këtij projekti? Ka shërbyer më së miri, jo vetëm aq, por edhe gjatë kohës që ne implementonim projektin, takso ka qenë shumë pranesh. Edhe për të menaxhuar, edhe në momentin e raportimit, domethënë ne kemi qenë gjithmonë kështu gjithmonë kemi dashur që t'i sqarojmë gjërat, gjithmonë kemi dashur të bëjmë pyetje, kemi bërë pyetje dhe gjithmonë kemi gjetur përgjigje. Një nga pikat për shembull që ne kemi hasur vështirësi ka qenë padori. Hapja e tij dhe takso ka qenë shumë e gatshme për të na ndihmuar dhe për të regjistruar në padorë dhe për ta mirëmbajtur pastaj për të riaplikuar e kështu me radhë. Pra, padorin për televizikusi që në ndjekin, është një sistem regjistrimi informacionit organizatave, që shërben si një bazë të dhënësh pra për qoftë për institucionet që janë përgjegjëse për zbatimin e projekteve në Bruxelles ose në delegacion në Tiranë. Në këtë kuptim, organizatat shpeshherë gjendet përpara faktit që nga një pakundësi e çastit, për shembull, humbasin fjalën fjalkalime, dhe është shumë e vështirë që të intervenosh për të kthyer mbrapsht të dhënat, domethënë. Por ne me kapacitetet dhe me aftësitë që kemi, mundet që t'i vim në ndihmë organizatave, kështu që kjo është dhe asistenci që kishte parasysh Shqipëni, domethënë me fjalën padorë. Ja, në shumë dashamirës. Kanë qenë shumë dashamirës dhe shumë të gatshëm për të na ndihmuar. Edhe ne i falenderojmë sepse vetë si organizatë domethënë kemi kaluar në një nivel tjetër zhvillimi i fal edhe ndihmës të taksos. Unë edhe si organizat, po edhe personalisht, do të them, kam falënderime të veçanta. Unë kam qenë e përzgjedhur nga zyra e taksos për të qenë në bordin. Antare bordi taksos. Kjo më ka dhënë shansin që të takoj njerëz të niveleve goxha të larta, profesionale, edhe përfaqësues të sferave më të larta, dhe ajo që është për të lavdëruar është që kemi pasur mundësinë si organizat lokale të çojmë zërin aty ku edhe më lart me një fjalë, edhe për të përmirësuar procedurat edhe programet e us mbase, për të bërë ato pak më lokale. Besoj çdo projekt kishte sfida të reja, kishte edhe një le të themi diçka të vështirë për ta zgjidhur dhe takso gjithmonë gjendet në këtë rast. E telefonoj agjencin ose komunikohet me email dhe vinte përgjigjja besoj brenda pak kohë. Si Lenit në bordin drejt kushtit të taksës, e kemi një kualitet veçantë, sepse i Lenit, do të thoni shoqatës, mbuaj. Shoqatës normalisht. Sepse gjithmonë gjatë këtyr viteve fundit, sidomos shqetësimi kryesor i Bashkimit Evropian në mbështetjen e shoqërisë civile, ka qenë asistimi ose mbështetje organizatave të vogla, atyre që veprojnë konkretisht në terren, organizatave bazë komunitare, pasi janë ato që sillen dhe afrojnë shërbimet e vërteta që duan në komunitetin. Kështu që në këtë kuadër dhe përfaqësimi i shoqatës Ungurea në bordën drejtues të taksës, pikërisht i është referuar këtij lloji kualiteti. Domethënë një përfaqësuese e organizatave të vogla, jo organizatave të mëdha, që veprojnë për qytet, dhe që sjellin si thuar zorin dhe interesin e shoqërisë civile që operon në zonat periferike të Shqipërisë. Dhe në këtë pikë mund të themi që Leni ka qenë adresuese pra e shqetësimeve që rrjedhin në këtë kuadër. Për të mos ardhur pastaj në një sukses tjetër, i cili ka gjetur drejtën zbatimit gjatë 3 viteve të fundit, dhe që ka lidhje me implementimin ose me zbatimin e një skeme të veçantë që quhet skema mbështetjes me grantë të vogla. Që e bën si thua të detyrueshme përfitimin e fondeve nga organizatat e mëdha dhe shpërndarjen e tyre në një numër më të madh organizatash të vogla
përkundrejt procedurave më thjeshta aplikuese. Që besoj ky ishte edhe qëllimi i asaj që përmendët pak më parë, marrveshjes keni bërë në Pogradec me bashkisë. Ajo është tjetër gjë, ajo është tjetër gjë. Kjo ka lidhje me komponentin e parë. Domethënë, çështja është si mundet organizata të vogla të përfitojnë nga asistenca e BE-s, e cila po hir vërtetës është e kompletuar është e vështirë. Domethënë, përgatitesh i prek propozim për një financim nga Bashkimi Evropian është një procedurë as pak e lehtë. Do thoshë shumë e vështirë. Procedurat cila bën të fitues organizatat që gjithmonë kanë qenë fituese, kanë pasur përvojë dhe eksperiencë, kanë pasur rekordet mirë të menaxhimit. Që në fund fundit kjo çfarë bën? Bën domethënë favorizimin e 10-15 organizatave, por le pasaj 100 ca organizata më shumë akona, të cilat sa vinë dhe i kanë orientuar syt drejt asistencës nga BE. Duke zbatuar këtë mekanizëm të veçantë, këtyre organizatave që janë përfituese, i vihet detyrimi ligjor që 70% të fondeve që të përfitojnë, ti japin në grante të vogla tek organizatat e vogla që veprojnë domethënë jashtë Tiranës, në periferitë të Tiranës, në periferitë të zonat periferike të Shqipërisë, domethënë në të gjithë qarqet e Shqipërisë. Përkundrejt procedurave më thjeshta, çka e mundson dhe organizatat e vogla që jo vetëm përfitojnë, por të njihen më mirë domethënë, qoftë me përfitimet, qoftë me detyrimet që vijnë nga përdorimi i fondeve të Bashkimit Evropian për Shoqëritë Civile. Dhe Pogradeci, më them, ka qenë një nga organizat, një nga bashkitë e para, qytetet e para, që është drejtuar me një kërkesë të veçantë të tillë specifike, delegacionit të BE-s në Tiranë, gjë që është bërë realitet për këto 3 vitet e fundit. E kuptoj. E përmendëm edhe pak më parë, një marrëveshje besoj që është arritur mes bashkisë, Taksos, e iniciuar nga Takso, për një bashkëpunim dhe grumbullim pak a shumë të OJF-ve të Pogradecit. Çfarë është kjo marrëveshje dhe çfarë a ka nisur të zbatohet konkretisht realisht kjo marrëveshje apo është ende në fillimet e saj? Po, programi që quhet programi bashkëpunimit mes Bashkisë Pogradec dhe organizatës shoqërisë civile të njësisë territoriale Bashkia Pogradec është një program i cili rrjedh si thua nga komponenti i dytë i taksës, që sinon forcimin e bashkëpunimit me shoqërisë civile dhe pushtetit në nivel qendror dhe vendor. Ne flasim këtu në raport me bashkinë, domethënë direkt flasim për bashkëpunimin në nivelin vendor. Dhe konkretisht programi i bashkëpunimit cakton piketa të sakta se konsiston ky bashkëpunim. Domethënë ai përcakton në radhë parë cilat do të jenë fushat e bashkëpunimit mes bashkisë dhe organizatave shoqërisë civile. Këto fusha janë shumë ndryshme, siç është dhe vetë shumë ndryshme aktiviteti i OJF-ve që funksionojnë në këtë njësi territoriale. Pra duke filluar nga mbrojtja e mjedisit, mbrojtja e të drejtave të njerëzit, mbrojtja e fëmijëve, mbrojtja e të drejtave të grave, komponenti gender, mbrojtja e minoriteteve, qeverisja e mirë, lufta kundër korrupsionit, mbrojtja dhe mbështetja ndaj organizatave ose projekteve kulturore dhe sportive, bashkëpunim ndërkombëtar është një pra gamë shumë e gjerë aktivitetesh që e ka gjetur veten në dokument. Elementi tjetër i rëndësishëm i marrëveshjes është dhe përcaktimi i formave të mbështetjes financiare dhe jo financiare që bashkia do t'i ofrojë organizatës shoqërisë civile në Pogradec. Ku tek format e bashkëpunimit jo financiar përfshihen ofrimi aseteve ndryshme që janë përdorim ose në pronësi të bashkisë dhe që i vjen në përdorim shoqatave për të realizuar dhe implementuar aktivitetet e tyre, dhënia ose vënë në dispozicion në një rubrike specifike nga web faqja e bashkisë për aktivitetet e OJF-ve, promovimi aktivitetet e OJF-ve në aktivitetet që do të zbatohen nga bashkia dhe nga sjelltas, dhe njëkohësisht në kuadrin e mbështetjes financiare bashkia është angazhuar në mbulimin e pjesës së bashkëfinancimit për aplikimin e përbashkët me projekte të ndryshme, qoftë nga komponenti 2 i IPA-s, si është bashkëpunimi ndërkombëtar, qoftë nga komponenta tjera. Bashkia njëkohësisht është angazhuar të për afrimin e mbështetjes financiare, por duke u nisur për shoqata, por duke u nisur nga gjendja financiare jo fort, domethënë që ndryshme kuptohet ky komponent është pak më modest. Gjithçka do të mundësohet përmes krijimit të një këshilli të veçantë që quhet Këshilli Dialogu Social, ku në përbërje të cilit do të jenë përfaqësues pra më aktiv qoftë nga shoqëria civile në Pogradec, ashtu dhe persona të kyç, pra të cilat
janë përgjegjës për funksionimin e elementet veçantë, bashkëpunimit me shoqatat, personat që janë përgjegjës për aspektet fiskale, për projektet nga ana bashkisë. Pra, kjo është në linja të përgjithshme, do më thonë, funksionimi i marrëveshjes ose pikat kryesore të marrëveshjes, të cilat do të thonë që është në fazat e parë. Do të thonë, ende nuk është bërë funksionale, pritet një avancim i mëtejshëm i atyre detyrimeve që janë hedhur dhe pranuar nga dy palët, dhe që do të mundësojnë, do më thonë, një bashkëpunim më logjik, më efektiv, në interes të përbashkët të dy aktorëve. Leni, ishte duhej kjo lloj marrëveshje që është bërë mes jush dhe bashkisë e iniciuar nga Takso, dhe që është nënshkruar para disa kohësh, besoj e keni pasur atë pjesën e memorandumit që është firmosur. Po, po, patjetër ne. Duhej patjetër. Pjesë e këtij forumi. Pse duhet? Është shumë mirë sepse një organizatë vetme asnjëherë nuk ka nuk mund të bëjt do të vetëm. Mirë është që organizatat të rjetëzohen. Do me thënë, ka momente kur një organizat e vetme aplikon, punon, dhe, por tani jemi në një stat tjetër zhvillimi. Dhe mirë është që, si të thuash, organizatat të bashkojnë në ekspertizën e tyre në mënyrë që të jenë më efektive atë punë që ato kanë ta bëjnë bashkërisht, më thënë bëjnë bashkërisht. Do ta kenë zërin më të fortë. Kështu që është shumë mirë që mirëkuptimi mes këtyre organizatave të jetë tamam mirëkuptim dhe zëri atëherë mund të ngrihen fonde më të mëdha, së bashku mund të ngrihen fonde më të mëdha, mund të sjellin programe më të fuqishme në Pogradec, në të mirë të këtij komuniteti. Po edhe projektet mund zbatohen edhe më mirë, besoj. Kështu që interes. Kam përshtypjen që iniciimi i Taksos i shëshoi disa mbase të mund, ndonjë përçarje që mund të ekzistonte mes shoqatave, se besoj nuk është se janë dhe është miqësore, apo jo. Se gjithsesi kur vjen puna ke fonde ose ke grande pastaj, apo jo. Shikoj. Nuk bëj bashkë me pa fjalë. Po, po. Kjo është shumë pozitive. Është shumë pozitive. Forumi në fakt akoma nuk ka arritur të regjistrohet, të formalizohet si forum. Megjithatë, ne, të paktën si organizatë, sa herë kemi patur mundësi nëpërmjet projekteve tona, kemi mundur që disa aktorë ti përfshim, ti bëjmë bashkë. Kështu që një lloj modeli është zyrtarizimi i kësaj e bën edhe më të fuqishëm, do të jap më shumë zë. Dhe unë nuk e di gjen si do ta ngrija pak të problemin edhe të ligjit për rjetet, sepse me sa di unë, për OJF-t, do me thënë, ka vetëm organizata jo fitim prurse, shoqata, fondacione dhe qëndra. Pa. Dhe kur vjen puna për rjetë, do me thënë, si kur ka një boshllëk ligjor, me sa di unë dhe mbasë, dhe kjo është duke e penguar pak forumin për të formalizuar. A nuk e di, ja, kjo është vërtet një ndikap më dha quanin, në sensin që ligji mbi krijimin dhe funksionimin e organizatave fitimpruese në Shqipëri, njëfse të tilla vetëm tre lloje, pra, fondacionet, shoqata dhe qendrat, ose organizatat me dhe pa ndërsi. Dhe si ti ligji nuk njef funksionimin e arrijeteve, si një bashkësi organizatash. Që ka bënë që shumë organizata pastaj bëjnë trikun tjetër që të regjistrohen si një organizatë më vete, por me pjesëmarrjen e gjithë organizatave që mblidhen rreth kësaj umbrelle, që është arrjeti, dhe që regjistrohet në gjykatë si organizatë. Që prapë dhe kjo është një element, ky është një element burokratik, domethënë, dhe që sjell një ngërç për sa i përket regjistrimeve të tilla, të cilat duan thonë që kanë gjetur zbatim këto 2-3 vite të fundit. Po edhe vetë vëmendja e BE-s është e tillë që mbështet më tepër rrjetet, sepse ato janë që sigurojnë sinergjinë e veprimit përmes angazhimit jo të një, por të disa organizatave, domethënë në bashkësi. Kështu që në këtë kuptim, mund të thuhet që mbështetja e BE-s për shoqërinë civile synon edhe në përmirësimin e kuadrit ligjor, ku praktikisht ka një komponent të veçantë asistence, që do të kapitalizohet pikërisht në këto drejtime, do të thonë në përmirësimin e procesit të regjistrimit, por edhe për rjetë, sigurisht,
pasi ato të gjitha sot janë të regjistruar të centralizuar në gjykatën e Tiranës. Çka një organizatë nga Konispoli ose një organizatë nga Vermoshi i krijon jo pak problemet, duke qenë të detyruar që të thonë Tiranë, të u thimë të bëjnë disa herë, sepse dokumentacioni mund të jetë i mangët, dhe që shoqërohet qoftë në kosto, qoftë në kohë të humbur, procedurë jetësuese pra. Kështu që po shikohen mundësitë se si ky proces mund të thjeshtëzohet, domethënë bëhet më friendly, më miqësor, domethënë shqip. Duke përfshirë këtu edhe vetë komponentin e regjistrimit të arbitrave. Domethënë ju si tax agency keni shumë detyra, më duket mua, përpara. Nuk besoj se pretendoni se po e mbaroni. Duke këtë do dilja edhe unë, pas ka shumë sfida, duke marrë parasysh që sot sikur po diskutohet pak për mbyllet përfundim të mandatit të taksës. Sfidat janë të mëdha, janë për fat keq të tilla që nuk mund zgjidhen lehtë. Janë të tilla që po sumbështeten realisht dhe nga aktorët e tjerë. Po e të mund zgjidhen atyre. Kështu që në këtë kuptim dhe vetë takso po e mbështetur me 10-ra, me 100-ra organizata, sigurisht që mundet kontribuojnë në këtë drejtim. Ku mund t'i referohem një konference të suksesme të quhet, organizuar në fundin e vitit kaluar, ku ne kemi vënë pikat kryesore pra, ose kemi dhënë rekomandime kryesore mbi elementet e përmirësimit të kuadrit ligjor, të kuadrit fiskal, të përmirësimit të aspekteve të vullnetarizmit, që mund kontribuojë shumë mirë në fuqizim shoqërisë civile, duke ardhur me propozime konkrete që janë adresuar Ministrive të Linjës, Ministrisë Financave konkretisht, duke marrë njëkohësisht edhe premtimin nga ana e saj që do të shikojnë gjatë zhvillimit paketës fiskale, domethënë për vitin që vjen. Besoj ju keni, do ta keni informacionin e duhur se me çfarë sfidash ose perspektivash kemi të bëjmë dhe sa do të vazhdojë Bashkimi Evropian të mbështesë për grante OEF-t në Shqipëri apo jo? Mbështetja e BE-s si për vendet e zgjerimit sigurisht do të jetë një mbështetje vazhdueshme. Është pozitive që vetë qeveritë e vendeve të Ballkanit Perëndimor kërkojnë me shumë forcë që ky proces të shpejtohet. Domethënë kemi një veprim më efektiv nga anë e BE-s, duke shmangur se thush ato momente skepticizmi që kanë qenë të shoqëruar me valet e fundit të zgjerimit. Shqipëria shqiptare është dhe avangard, më thonë, e kërkesave të tilla për të bërë pjesë. Dhe sigurisht këto lloj detyrime sjellin detyrime dhe detyra dhe për shoqërinë civile, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në vende të tjera. Por ne diskutojmë për vendin tonë. Që të thotë që edhe ndihma do të jetë e mëtejshme. Do thonë vetëm për periudhën 2014-2020, në kuadrë të mekanizmit ndihmës për shoqërinë civile, që është pjesë e komponentit parë të IPAS, mbështetje financiare në raport me IPA 1-shën është trafisuar, janë mbi 220 milion euro, të cilat do të mbështeten për të forcuar kapacitetet e organizatës shoqërisë civile dhe të medias për të gjithë vendet e rajonit. Kështu që pavarësisht se takso përfundon faza e dytë në vitin 2017, prapë është programuar një asistencë më tejshme përmes takso treshit në periudhën që do vi, dhe pastaj kuptohet dhe çon. Që besoj sërish ju do sërish tek ju nga ju do zbatohet edhe takso treshi besoj. Kto janë modalitetet teknike pastaj që nuk mund të diskutojmë këtu në këtë formë sepse është çështje burokratike që vetë ata që jartojnë të programet dhe i ndjekin. Por që mbështetet domethënë BE-s përmes taksos dhe përmes mekanizmeve të tjera ndihmës, siç është mekanizmi ndihmës për shoqërinë civile, sigurisht që do të vazhdojmë të jemi në të ardhmen. Gjithë kjo punë që bëhet, fakt sepse jemi drejt fundit edhe gjithë asistencë që jemi takso dhe mos gaboj jeni vetëm dy persona në Shqipëri që bëni apo. Nuk është se keni një staf super staf. Jemi vetëm dy veta që jemi gjithë asistencë. E vërtetë është kur ka filluar takso njëshi, domethënë në vitin 2009, me mandat deri në 11, pavarësisht se morëm dhe një mandat të dytë shtesë deri në 13. Dhe mbaj mend kur prezantuar programi, gjitha ato slajde, gjitha ato drejtime pune për të ardhmen, sigurisht surprizuan shumë njerëz. Dhe fakti pastaj kur njofëm që stafi përgjegjës për zbatimin e gjithë prioritetet për punë vetëm nga tre veta, sigurisht shkaktoi një lloj çudie. Por mund të them që
gjatë takso dyshit, pra nga 2014 deri në vitin 2017, ne kemi qenë vetëm dy persona. Por ka qenë sigurisht dhe angazhimi ynë maksimal, por do të thonë në radhë parë ka qenë interesimi shumë i madh në mbështetje, shumë e madhe, nga organizata shoqërisë civile në të gjithë qarqet e Shqipërisë, ku qarku i Korçës dhe veçanti arreti Pogadecit, janë treguar te masat interesuar, duke e bërë se ku është këtë punë të dhe të spikante edhe me kënaqësi. Në këtë kuptim, unë përfitoj nga rasti që të falenderoj përfaqësuesit dhe shoqatave, falenderoj shoqatën në Gruaj që ka qenë mbështetëse e përhershme e aktivitetit të taksos në Shqipëri, të falenderoj forumin e organizatës shoqërisë civile në Pogradec, por njëkohësisht të falenderoj edhe ju, si përfaqësues medjash, për interesimin vazhdueshëm që keni treguar ndaj aktivitetet realizuar nga takson në këtë periudhë 8 vjeçare, që unë përsërim i parë me të stije, nuk nguroj të them, ka qenë një histori 8 vjeçare suksesi. Leni, diçka të fundit, base për ta mbyllur? Unë do të falenderoja shumë takson, Gensin personalisht, për të gjitha fundim që nga ka dhenë, për të gjitha të ekspertisë që nga ka dhenë, për gjithë miqësin që kemi krijuar, e cila ka qenë një ndim shumë profesionale dhe një model shumë i mirë për të vazhduar më tej. Dhe shpresojmë që ndima e tyre do të vazhdoj për të mirën e shoqërisë civile në Pogradec dhe në të gjithë Shqipërinë, sepse botimet që kanë nxjerrë takso, duhet ta kisha thënë edhe pak më parë, kanë qenë botime sa cilësore, aq dhe me një gjuhë të kuptueshme për ne organizatat lokale. Faleminderit shumë për gjithë çfarë keni bërë dhe natyrisht që nuk mbaron këtu. Do vazhdoni të bëni, e keni bërë. Lejoni të falenderoj edhe unë që ishte sonë me mua dhe sigurisht për gjitha shpjegimet që dha dhe atë çfarë folëm. Faleminderit. Mirë miq, ishim me Genci Paskon, drejtorin e projektit të takso në Shqipëri dhe sigurisht me zonin Eleni Jeçari, përfaqësuesin në shoqatën Unë Gruaja në Pogradec. Folëm sigurisht për takson dhe për OIF-t në përgjithësi dhe asistencën që ajo jep ndaj organizatave të shoqërisë civile për të përfituar granta dhe mbështetje nga fondet e Bashkimit Evropian. Unë ju falenderoj që na ndoqët në këtë emision, shihemi javën tjetër.